që u parashiku dhe parëndes se do tjetë një ndeshje vështir, edhe vetë e pam, një pjesë të parë të barabart, mund të them, u dheqëm 1-0, para asaj kishëm një rast ideal të 100%, nuk realizuam, por sërisht realizuam për 1-0, bërë në barazoj Vardari dhe në pjesën e ditë, mendoj se edhe pjesën e ditë ishte deri diku me barabart, arritëm të shënojmë gollin e ditë që u dashtë në fund të ndeshës më shumë me çudi ta ruajmë atë rezultat 2-1, por nuk ka mbaruar asgjë, kemi edhe 4 ndeshje, ne jemi aty në vendin e 4 dhe gjithçka varet nga ne.